të flasim për të ftohtin siberian që ka mbërthyer jo vetëm Europën, por edhe Shqipërinë. Kam në komunikim të drejtë për drejtë nga IGEUM Anira Gjonin. Anira, faleminderit për kohën tënde. Faleminderit edhe juve. Duket se kemi patur një pranverë këtë vjesht, por që prej ditës së djeshme gjithë vendi u përfshi fillimisht në areshjet e shiut dhe më pas nga areshjet e dëborës në lartësi më të mëdha padyshim në pjesën veriore, por edhe juglindore të vendit. Duke nisur nga sot dhe në ditën e vijim, si do të paraqiten temperaturat? A do të kemi një përmirësim të tyre? Atëherë, ashtu siç edhe ju e thatë, kishim një vjesht me kushte atmosferike shumë dinamike, u shoqëruam nga temperaturat të ngrohta, rreshje të herpashershme dhe ky i ftohtë që na mbërtheu gjatë këtyre ditëve na kujton që po vjen edhe stina e dimrit dhe nuk është asgjë e jashtëzakonshme. Ulja e menjëhershme e këtyre temperaturave dhe ngricat do të vazhdojnë të na shoqërojnë edhe përgjatë ditës së sotme dhe ditës së nesërme dhe duhet bërë kujdes në të gjitha akset rrugore pasi ngricat do të ngelen problematike edhe për ditën e nesërme. Temperaturat për nesër presim që në bregdet minimalet të zbresin në 2 gradë, maksimalet në 12, në vendet e ulta minimalet zbresin në minus 2 gradë dhe ato maksimale shkojnë në 10 gradë, ndërsa në vendet malore minimalet zbresin në minus 8 dhe maksimalet regjistrojnë 4 gradë. Cila do t'jenë vendet më problematike apo më të ftohta, pa dyshim që dihet që veriu i vendit preket nga temperaturat më të ulta apo juglindja dhe diçka me temperatura më të larta është bregdeti, por edhe zona të tjera, saktësisht cilat janë do të jenë qytetet të cilat do të kenë temperaturat më të ulta dhe ku dielli ndoshta do të shkëlqejë më shumë, ku temperaturat do të jenë më të larta. Po, atëherë dita e nesërme do të jetë kohë e kthjellët dhe me diell, por ditën e martë presim që të kemi rikthimin e rreshjeve në të gjithë territorin e vendit. Rreshjet do të jenë në formën e shiut dhe në formën e dëborës. Zonat malore në verilindje dhe juglindje presim që të kemi sërish rreshje mesatare dëbore. Pra do të fillojnë në mesnatën e të hënës dhe vazhdojnë edhe ditën e martë. Pra dita e pavarësisë do e prek të gjithë territorin e vendit me rreshje shiu dhe dëbore. Po. E qartë. Ndërkohë, çfarë duhet të kenë parasysh qytetarët gjatë këtyre ditëve, cila është këshilla juaj si meteorologe? Atëherë do duhet të bëhet kujdes duke filluar që nga veshja dhe duke vazhduar edhe me pjesët, duhet të ndjekin lajmërimet që ne nxjerrim të herë pas hershme se si do të jetë moti për ditët në vazhdim, për të pasur kujdes edhe me në akset rrugore kryesisht pasi ato ngelen më problematike. E qartë, dhe një pyetje të fundit për para se t'ju falenderoj, ne jemi në fund të muajit nëntor, në ditët e fundit, dhe me nisjen e dhjetorit, është muaj fundit i vitit, jemi për para festave, si pritet nëse kemi një parashikim të përgjithshëm ditët e para dhjetorit, por edhe ditët e festave më vonë? Atëherë është akoma shumë shpejt për të bërë një parashikim afatmesëm për festat e fund vitit, por ky dhjetor nis me temperatura më të ulta dhe me rreshje në të gjithë vendin. E qartë, Anira Gjoni nga IGEUM, faleminderit shumë për kohën tuaj, edhe pse në një ditë pushimi e vlerësoj shumë këtë komunikim të drejtë për drejtë.